Në kuadër të zbatimit të ligjit special për masat pasurore ndaj individëve të dënuar apo akuzuar për krim të organizuar apo krime të rënda, OFLO ka nisur kërkesat me shkrim për vetë deklarimin e burimeve të pasurisë, shtetasve Sokol Tavasja, Ismet Idrizi, Sokol Gjani, Gjeto Pepaj dhe Astrit Pata. Raportohet se Sokol Tavasja, banues në Shkodër, është i dënuar për prodhim dhe shitje narkotikësh, vrasje me paramendim dhe armbajtje pa leje. Ndërsa Ismet Idrizi, banues në Shkodër, është nën hetim nga Prokuroria e Shkodrës për veprën penale, shtrëngim me anë të kanosjes ose dhunës për dhënien e pasurisë. Formulari i dekriminalizimit nga OFL-i është dërguar edhe Sokol Gjanit, gjithashtu banues në Shkodër, i dënuar nga gjykata e shkallës së parë për veprat penale, prodhimi dhe shitja e narkotikëve, armbajtje pa leje dhe prodhim, mbajtje, blerje apo shitje pa leje armëve të ftohta. Një tjetër shtetas në sitën e OFL-s është Gjeto Pepaj, banues në Shkodër, i dënuar nga gjykata e shkallës së parë për veprën penale prodhimi dhe shitje narkotikëve, e kryer në bashkëpunim. Gjithashtu, formulari për deklarimin e pasurisë është dërguar dhe Astrit Patës, banues në Tepelen, i dënuar nga gjykata e shkallës së parë për krime të rënda për veprën penale trafikimi i femrave. Këta individ si subjekt i ligjit special duhet të përgjigjen me shkrim brenda 48 orësh të gjithë pyetjeve të OFL-s dhe më pas përgjigjet e marra do t'i dërgohen SPAK-ut për veprimet të mëtejshme.